Prokuroria e Tiranës ka zbardhur një skem të zhvatjes së qytetarëve nëpërmjet ashtu quajturave mikrokredit me interesa të larta për shlyerjen e borxheve të vjetra. Hetimi nisi sipas kallëzimit të Ministrisë së Drejtësisë që ka zbuluar se në këtë skem janë të përfshirë tre shoqëri përmbarimore dhe dy institucione financiare, të cilën e kanë vënë në jetë përmes ndihmës së një noteri dhe të disa avokatëve këtë skem zhvatjeje. Nga hetimet ka rezultuar se 4.000 kredit të këqija që u blen nga ProCredit Bank, me vlerë në total rreth 7.3 milion euro, u përdorën për një skem shtrënguese, duke detyruar qytetarët që kishin borxhe të vjetra në këtë bank të rimernin kredi me interes edhe më të lartë, edhe pse nuk kishin mundësi shlyerje, dhe më pas ju bllokonin nëpërmjet shoqërive përmbarimore rrogat, pronat apo dhe automjetet. MicroCredit Albania, e licencuar nga Banka Qendrore dhe shoqëritë të tjera financiare, joshni dhe detyroni debitorët të merrni kredi të reja, duke i hequr përkohësisht pasuritë e bllokuara, ndërsa prokuroria thotë se më pas aplikoheshin kamat vonesat në kundërshtim me ligjin, 2% plus 8% për çdo vit. Madje në një rast prokuroria thotë se për një detyrim të prapambetur prej 3.5 milion lekësh të vjetra, një debitori i janë sekuestruar plot 14 pasuri. Për administratorët e MCA dhe Star FS dhe përmbaruesit privat Aldo Daka, Albert Gega, Edmond Mato, Keida Seferi, Arben Meskuti, Alban Kote, Alketa Tanushi, Jorsida Dervishi dhe Elda Ibro, që akuzohen për vjedhje shpërdorim detyre, u caktuan masat e sigurisë, arrest me burg dhe arrest shtëpie. Banka e Shqipërisë, duke se nuk ka vepruar për heqjen e licencës së këtyre mikrokredive, duke u mjaftuar vetëm me pezullimin e tyre, por shumë vonë, pasi dëmi ishte bërë. Pak ditë më parë gjatë një seance dëgjimore në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave, guvernatori Bankës së Shqipërisë Gent Seiko deklaroi se institucioni që ai drejton kishte marrë të gjitha masat që i lejonte ligji.